O të vdes baba. Jetë pas baba se s'kom pa ka ditë. Si je? Ça bo, si je? Mirë? Mirë. Ulu. Si jeni? Ulu, ba, ulu. Po ky kush është ky? Ky është i dashuri im. Genci jam, jam IT. E morve, po çka ke ardhur? Ë, të marr këm këm dorën e gruas e vajzës tuaj për mua. E mos kem plan të prekësh gocën e. Po, më jo, s'do të prek, s'do të prek. Si jo më. Po, po mi po, po. s'është, pa, që- Si po më, kë do prekësh ti më? Po jo, mos e nuk e prek me dorë, mos nuk nuk e prek. jo. Po si do ja bëjmë se unë du i nip të vogël për shembull. Po do ta prek, të shisa. Kë do prekësh ti? re? Po jo kështu me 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 me, me frymën e shenjtë, me me Bluetooth, me Ja, fry. Jo, do të fry unë ty, mo. Kë do prekësh ti? re? Si, po, ku ti? Do të ta prek unë në këtë pikë. Ta prekësh ti mi bab, se mos ta prekësh ti, ti ta prekësh. Ai mos e të prekë. Normal. Ashtu. Ku do më prekësh?